Pas konventësi dau dhe konventës Stambullit, cila dyat përfshien në kushtetutën e Kosovës. Tani pse është legislacioni, na e kena dhe një kushtetut. Si pas dy këty në konventave, aty thuhet që qasja e trajtimit të rasteve, se në solm seksual dhunim, po dhe ngacmim në këtë rast, ato le të themi rekomandojnë që qasja e trajtimit të bëhet në bazë të viktimës. Pra, parimisht të besohet viktimës dhe barra e faktit të bie mbi ngacmuesin, dhunuesin, këtë rast, pra, ngacmuesin e dyshuar, gjithmonë e dimë edhe nëse ekziston prezumimi i pafajësisë, pra, mes asaj që po i takon barra viktimës për faktet dhe mes kësaj që mbasi duhet me i besu parimisht viktimës, ku po lajthit, le të themi, çdo institucioni i drejtësisë. Ne nuk po kërkojmë që të shpallet ai fajtor me një deklaratë, po mbi çfarë baze nuk ka asnjë ndërmarrje të hapit për një hetim tutje. Domethënë bëhet fjalë për as shtyrje e hetimit për para në këtë rast. Unë për ata thash që se cili rast e kemi thonë në vazhdimësi edhe në rastit e tjera. Cili do rast që ndodh, kemi pa rastin e grabitjes që ka qenë një nga hetimet më të sukseshme që kemi pa, sepse është vepru shpejt, konciz, me hopa konkret. Prandaj, ne po themi që se cili rast duhet që të hetohet mënyrë efikase dhe të shpejt, të gjitha provat, pistat e mëshme të hetimit. Cilat edhe mund të mos i dim, për shkak të ndjeshmërisë dhe të konfidencialitetit procedurave që zhvillohen prej prokurisë. Por, ju e thatë me drejtë që nuk mund të shpallet fajtor me një deklaratë. Ekziston qëndrimi që kur ka ma tepër se një provë, atëherë se cili organ që zhvillohen procedurën, konkretisht gjykata që shqiptan dënime, vendos lidhën me kredibilitetin e dëshmisën e dëshmitare ose dëmtuare. Ne si qytetar, atë çka e shohim në raste, çka dëgjojmë, perceptimi jon, flet shumë lërshëm, nuk di si mund të trajtohet nga institucionet të drejtësisë, po flasim për një shkollë, një profesor, që atakon shumë nxënës dhe shumë mësimdhënës në një ditë dhe mjaftueshëm 5 herë gjatë javës. Sa është e vështirë që gjenden rrëfime brenda një shkolle, nga ana e institucioneve të drejtësisë? Disa nxënës mjaftojnë për të treguar se çfarë profesori është Filan Fisteku. Po, realisht ne përmendëm edhe para prakisht që në rastin konkret duhet të kryen hetimet. Hetimet edhe përmes nxjerrjes së provave, deklaratave për ato veprime që janë pretenduar që kanë ndodhur para prakisht rreth telefonit të tjera. Dhe ne konsiderojmë që në mungesë të provave nuk mund të ngritet akt akuz, sepse si do të vërtetohet në gjykatë. E tha kolegja që me të vërtet këto janë vështirë të vërtetushme. Por ne konsiderojmë që edhe tek dëshmitarët e mundshëm, nëse veprohet shpejt për realizimin e rastit,